familje, ku falin gjaqet. Edhe mali zë t'ja falin. E, apo gëzosh? Nuk di, krejt kjo më duke disi e qudeqme. Të dashur fëmijë, ekipi ynë po ju lajmërohet tash prej Ulqinit. Gjithsa ju jeni duke pushuar dhe la, fëmijët e Ulqinit janë të shita kullore, vojtullinit dhe shërbiza tjera që u nevojiten njerëzve që vinë me pushu në det. Kësaj radhe kem vendosë me bisedu me ta dhe me ju tregu qka din në detyren e vetë dhe si e kalojnë ata pushimin pasi që të barojnë detyren e vetë. Javë se filmi shqiptar, ku ajo lozi rolin e doktoreshës dhe ca role tjera. Shëqeroza, si e një të Kosovën? Si u dukë Kosova për këto ditë që ndruhet këtu? Ne, populli Kosovës, në priti me dashuri shumë të male. Si që tha dhe shokoloni, qfaqet u pritën shumë ngroft nga gjithë spektatorët edhe komunikoj shumë mirë me qfaqen. Ne këtu në pritën me shumë dashuri, shumë tafërt me ne, gjithashtu dhe ne me ta, edhe këto ditë nuk do t'i harrojmë. E falenderojmë popullin e Kosovës për dashamirësinë e tyre, se është një popull shumë ardhdashës.